Shohim dhe komisionerin Hahn. Honestly, I don't know how this was possible, but I think for the first time ever the paper was not leaked, so maybe we can really tell you. Edhe një herë përmend faktin që informacionet e raportit nuk pati rrjedhë informacioni për mediat, nuk e di si ishte mundur për herë të parë thotë komisioneri Hahn që nuk pati rrjedhë informacionit të raportit për mediat, përpara se të prezantojë nga vetë zyrtarët e BE-s. Ishte një vit shumë i mirë 2018 për Ballkanin Perëndimor. President Juncker's mission to the region, the Sofia summit, and on top of all this, the Prespa agreement, which was definitely the highlight of the year, to settle a conflict which was there for more than 30 years. And this is usually something which is unresolvable, but it was done. And it is therefore something which has to be avoided. But step by step, I would look into the different countries and their achievements. And first, of course, the most positive examples are indeed North Macedonia and Albania, which have really embraced the window of opportunity. Vlerësohet dyshja, pra Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria, duhet theksuar se në asnjë moment nuk është ndarë kjo dyshje nga vlerësimet e Bashkimit Evropian për raportet për rezultatet mbreslënëse, siç e përmendi dhe komisioneri Hahn në raport me kërkesat e vendosura nga vetë komisioni. Whatever we are agreeing with our partner countries as a European Union is on the basis of a unanimous decision by all our member states. Albania, coming to Albania in particular, has pursued a major transformation of its justice system. I think we could ka marrë një transformim të rrënjësor të sistemit të vetë të drejtësisë. Unprecedented re-evaluation of judges and prosecutors. Dhe përfshir këtu rivlerësimin e paprecedent të gjyqtarëve dhe prokurorëve për të rindërtuar besimin te drejtësia. Has also continued as well as determined efforts in the fight against corruption. Institutet kanë vazhduar përpjekjet për të luftuar luftën ndaj krimit dhe korrupsionit dhe institucionet ndërkombëtare kanë parë pra rezultate shumë të mira. Lider gjithsesi mbetet shumë për të bërë. Megjithatë, ne duhet të vlerësojmë atë çfarë është arritur. Maqedonia e Veriut jo vetëm që ka arritur reformat, përfshir këtu dhe arritjen e marrëveshjes historike me Greqinë. Adjusting the necessary paragraphs in the constitution, and this has already been acknowledged also by Greece, by dhe ndryshimet kushtetuese të cilat tashmë janë njohur dhe nga Greqia. Dhe with the Prespa agreement, me marrëveshjen e Prespës, reached out to the neighbors, and this was also the case, but already the year before. Dhe kjo ishte çështja edhe raport me Bullgarinë. Dhe në këtë raport Maqedonia është bërë një shembull mjaft i mirë i fqinjësisë së mirë në rajon. Dhe pozitive është vlerësuar se Maqedonia është i vetmi vend në rajon tash, Maqedonia e Veriut, që nuk ka asnjë problem pas kësaj marrëveshje me fqinjet e saj. Për sa i përket vlerësohet edhe procesi i fundit i zgjedhjes presidentit në zgjedhjet lira, po gjithsesi mbeten ato për të bërë konsolidimi i shtetit të së drejtës. Sot ishte një ditë e rëndësishme për Bosnjën, sepse Bosnja tashmë, Komisioni ka vendosur që Bosnja të nisë aplikimin për të bërë pikërisht pra Bosnja duhet të theksuar është një nga vendet më të vonuar në këtë proces dhe gjithsesi për herë të parë jepet mundësia që edhe Bosnja të aplikojë për të qenë pjesë pra nesër e Bashkimit Evropian. Pra ato faze që Shqipëria dhe vendet tjera i ka kaluar prej vitesh.
and therefore we urge all the respective and responsible politicians in Bosnia and Herzegovina to work now on the formation of a government at the federation level, but also on the state level. Nënvizohet rëndësia që për Bosnjën është rëndësishme që të formojë qeverit në nivelet e saj, pra për sa i përket Malit të Zi dhe Serbisë, duhet reforma në drejtësi, pra Serbia duhet të krijojë një mjedis më të mirë për të arritur marrëveshje me Kosovës, pra ndryshe nga Mali i Zi, që which sounds at least from my point of view rather positive, but coming to Kosovo, për sa i përket Kosovës, Kosova duhet fokusohet në marrëveshjen e stabilizimit asociimit. 100% tariffs imposed on imports from Serbia and Bosnia and Herzegovina to resume the dialogue with Serbia, and I will rifillimin e dialogut me Serbinë. Already in June I will make another attempt to block this situation. Në qershor do të bëj një tjetër përpjekje për të zhbllokuar këtë situatë. Maybe to prepare something for July. Ndoshta për të përgatitur diçka në korrik, nuk e di nëse do kem sukses apo jo, por është një mundësi për të zhbllokuar këtë situatë mes palëve. Pra, do ketë zhvillime në raport me dialogun në Serbi-Kosovë në muajt qershor dhe korrik. But it's important to stress it again and again. Everything what we are doing is based on hard facts, objective, firm but fair. So our analysis are Ajo që ne bëjmë, pra raporti vlerësohet mbi faktet e arritura, mbi progresin e arritur. I think this is also important for the future assessment. Of course, a lot remains to be done in the Western Balkans. Mbetet shumë për të bërë në Ballkanin Perëndimor, si çdo vit. To deliver more genuine and sustainable results on key issues such as the sidomos në pikat kyçe, siç është ligji i së drejtës, zbatimi i ligjit të së lufta kundër korrupsionit, lufta ndaj krimit. Pra janë pak a shumë të njëjta çështje, marrëdhënie të mira rajonale, duke ndjekur dhe shembullin e mirë pra të Maqedonisë së Veriut. Aktiviteti i Kinës në rajon nuk po e kritikojnë, but what we take care more than we did in the past probably is that European standards have to be respected, particularly in the area of competition law. Por ajo që dhe kjo është një pikë e rëndësishme që përmend Han, ajo që duhet të nënvizohet që këto vende duhet të respektojnë standardet europiane në raport me çështjet e konkurrencës, pra, duke referuar ndikimit kinez ose investimeve kineze, në një farë mënyrë Han i kujton vendet të Ballkanit se duhet të kenë parasysh pikërisht pra edhe ligjet e konkurrencës sipas standardeve europiane. I think and also this was already said and I really would like to repeat it. Dua të përsëris edhe një herë. Starting negotiations doesn't mean we conclude this. Hapja e negociatave nuk do të thotë që u mbyll antarësimi nesër apo pas nesër. Është një proces i gjatë. Croatia, the youngest member state, took all together finally 8 years. Ju deshën Kroacisë antarit më të ri 8 vite për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Will be shorter. Although I have to say again, everything is merit based, it's a regatta. Gjithçka është e bazuar mbi meritën, edhe një herë do ta theksoj, pra çdo procesi bazohet mbi meritën e gjithë secilit vend kandidat. Is the best possible leverage to change in a sustainable, reliable way the situation in the country to its best towards European standards. In that respect, I count on the European Council to have a proper reaction to what we have presented and to take the necessary decisions as soon as possible. Thank you very much. Faleminderit edhe një herë pra.